Selman Rushdie, autori i librit të famshëm Vargje Satanike, ende vazhdon të jetë i dënuar me vdekje. Bëhet më se 10 vjet që Rushdie botoi librin e përfolur në të gjithë botën, por që provokoi reaksionin të ashpër në gjithë botën islame. Dënimi me vdekje që shpalli Ayatollah Khomeini, lideri shpirtëror iranian, është ende në fuqi. Ky dënim mund të shfuqizohet vetëm nga Khomeini, por ai vdiq pa kohë pasi ai dha verdiktin. Britania e Madhe ka kërkuar Iranin që të heqë dënimin me vdekje kundër Rushdie, por deri tani asnjë mas nuk është marrë. Megjithatë, autori vazhdon të shesë vajzat e tij satanike në të gjithë botën. Arrihet një marrëveshje midis Libisë dhe Kombeve të Bashkuara për fatin e terroristëve të avionit të shoqërisë amerikane Panam, që shpërtheu nga një bombë mbi lokërbitë të Skocisë. Që pas shkatrimit të avionit, ku gjetën vdekje 207 persona, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Britania e Madhe kanë kërkuar arrestimin dhe ekstradimin e të dy terroristëve libian, fakt që detyroi Këshillin e Sigurimit të OKB-s të vendosë sanksionin të ashpra për Libinë. Shumë shpejt raporti marrëveshjes do t'i dorëzohet sekretarit të përgjithshëm Kofi Annan. Nëse marrëveshja nuk shkruhet nga lideri libian Gaddafi, i cili ka rënë dakord, pas 2 javësh Këshilli i Sigurimit të OKB-s do të heqë të gjitha sanksionet ndaj Libisë. Dënohen 7 mafioz italian. Një gjykatë italiane ka dënuar me burgim të përjetshëm 7 mafioz italian, të cilët ishin akuzuar për krime të ndryshme dhe veçanërisht për terrorizëm. Ky grup kishte vrarë edhe Paolo Borsalino dhe të gjithë eskortën e tij. Ky gjykim kishte ngjallur interes për faktin se gjykata apeli kishte hedhur poshtë një sër faktesh kundër mafiozëve, por që u morën parasysh nga gjykata e lartë. Vazhdon e ftohta në Europë, por sot ka qenë rradha e pjesës lindore të saj. Të gjitha shtetet e lindjes si Hungaria, Slovakia, Çekia, Ukraina dhe Rumania janë përfshirë nga rreshtet e mëdha dëbore. Mbi 400 fshatra e qytetit në Hungari kanë mbetur të bllokuara, ndërsa në Rumani rrugët do të zhbllokohen vetëm nga Austria. Po ashtu, shumë aeroportet e Europës lindore janë mbyllur. Në Francë, një vendim për të mbyllur pistat e skive i ka detyruar skijatorët të protestojnë, duke e konsideruar këtë vendim të padrejtë.